Prej më shumë se 2 muaj, Shqipëria është përfshirë në situatën e pazakon për shkak të përhapjes e virusit COVID-19. Kjo situatë izolimi ka gjetur të papërgatitur komunitetit të caktuara të shoqërisë shqiptare dhe vetë institucione për t'ju ardhur në ndihmë. Qëndrimi në shtëpi për komunitetin rom dhe egjiptian do të thotë të luftosh me urinë. Dhe të ardhurat mujore të pakta që ky komunitet merrte me anë të mbledhjes së mbetjeve të ricikluara, apo tregtisë së rrobave të përdorura nuk o ka krijuar mundësinë për kursim apo rezerva ushqimore gjatë kohës së izolimit. Ne kemi shkuar në familjen Rama, një prej shumë familjeve të këtij komuniteti, të cilët vuajnë për mungesën e ushqimeve dhe të ardhurave për të përballuar jetën. A mund ta imagjinoni një 14 vjeçar bashkëmoshatarët e të cilit kanë çdo gjë gati dhe e kalojnë kohën e lirë duke lozur? Ndërsa ati i duhet të shërbejë si shtylla e shtëpisë dhe të mbajë familjen vetëm me të ardhurat që ai siguron. Klidi ka zgjedhur që të largohet nga familja e tij dhe të ndihmojë familjen e tezës që prej braktisjes nga bashkëshorti i saj. Ky 14 vjeçar ka 2 ditë pa ngrënë vetëm që fëmijëve të mos u mungojë ushqimi. Kam shumë nevojë për bukë. Un kam 2 ditë pa ngrënë vetja ja këtyrve. Familjen ku i ke ti? Un mamën e kam në Saran, po rri me tezën. E vendosa të rri me tezën. Sepse ajo nda nga pak shorti, edhe vendosa të rrit në cako me tezën dhe pasaj do të shkoj prap ke mami. Po unë duat sepse të ndimoj tezën së është në shumë situatë të keqe. Ja, 500 leka na që jam, që të bëj unë me këto? Ku të shkoj? Gjithë ditën një këto më lola. Nuk kam farë asë një mundësi. Ju lutëm të në ndimoj, sepse kam shumë nevoj për ndimë. Me 3 fëmijë të vegjël, Liliana Ramës i duhet që ta fusë në punimin e saj për të siguruar ushqim. Ajo e kalon ditën duke mbledhur kanaçe dhe shuma që fiton nga shitja e tyre është shumë e ulët, sa për të bler ndonjë ushqim. Frigoriferi në të shumtën e kohës është bosh dhe si të mos mjaftonin këto, kanë edhe borxhen e qiras për të larë. Është shumë e vështirë për to që me aq të ardhurë sa sigurojnë nga mbledhja e kanaçeve, të plotësojnë të gjitha nevojat që kanë. Po me çfarë jetoni? Si siguroni ushqimet? Me kanaçe që të mbledh lipi. Sigurojmë, nja 2.000 lek, 1.000 lek, së varet sa më lek. Ja dhe frigoriferi. Ja këto. Sa veza dhe gjusëm qumësh, s'ka masi. Ja, tu bosh fare. Cila është ndihma që kërkone? U kërkoj të në ndihmojnë, qatë kënë usi ushime. Edhe për qiran më shumë, se kam 300.000 lekë borxh, ja, që mi ka shku pronari. Kosh borxhi, 300.000 lekë, që kam, po si pagova pronari më gjerë për jashtë. S'kam qatë bëju në thotë pronari, unë dua lekë të thotë. Dhe ju ndërkohë këto të ardhura i nxjerrin vetëm me kanaçe. Po, vetëm me kanaçe. Ja, këto sot më blolla, që të bëju këto 500 lekë marë. Nuk kam mundësi. Ju lutem gjithë qytetarët të më ndihmojnë, sepse kam shumë nevojë për ndihmë. Këto mblolla, ç'a të bëj me 500 lekë? Dje bleva një kosë dhe një bukë. Çfarë të bëj? Nuk kam të ardhur fare. Dua ndihmë nga gjithë, të më ndihmojnë për familjen tonë. Të na ndihmojnë me qira, sepse unë nuk kam mundësi me kanaçet 1.000 lekë, 2.000 lekë marë. Sa ironik është fati. Për disa fëmijë, dëshira më e madhe është të kenë sa më tepër lodra për të lozur, e ndërsa dëshira e Klidit 14 vjeçar është që të siguroj kafshatën e bukës çdo ditë për fëmijët e tezës së tij. Kam nevojë për ushqime. Unë kam 2 ditë pa ushqim vetja e aftyrve. Ati kësaj për të voglin, unë me 2.000 lekë na që ç'a të bëj? S'kam mundësi. Ta vend gjithë dorën në zemër. Ju lutem të na ndihmojnë. Sepse jemi në shumë situatë të keqe. Paktën të në ndihmojnë me ca ushqime me qiran, sepse për nari sot do dilin nga shtëpia. Ne ku do flenë me këtë voglin? Me këto, ku do flenë? Jemi në situatë shumë të keqe. I lutemi të gjithë qytetarëm të në ndihmojnë. I lutemi të gjithë qytetarëm të në ndihmojnë.